Serbia ka humbur Kosovën, klishet... Serbia nuk është më rezik për Kosovën, ta Zoti Rama në intervjusin e fundit në BBC. E tjera, e tjera. E ka humbur Kosovën që në 1989. Gjaj që mua më bëm për shtypje është që Zoti Rama, kur flet si aktor për ballë Kosovës, flet si i huaj për Kosovën, ndërkohë që në mendimin tim është më mirë mos të flasësh. Kuptohet në shumë. Kur nuk je i huaj. Kur nuk je i huaj, sepse para e gjithë para e Kosovës na bie dhe neve. Dhe dyta, çdo gjë që bën Kosova ka një lloj pasoje thjesht edhe prej qëndrimit të Tiranës ndaj Serbisë. Askush shqiptar nuk do guxonte të bënte që me kështu sepse ashtu si Zotit Vučić i kushton jetën, i kushton fundin e çdo lloj karriere dhe ai është akoma shumë i ri. Ashtu dhe Ramës i merr fund e gjithë ajo pjesë e kultit që kanë ngritur me kohë. Por personalisht ndaj diçka tjetër që me gjithë kontaktet që ai ka shumë më tepër se sa ne, më vjen keq të them, ai nuk e njeh Kosovën sa duhet. Dhe mbi të gjitha nuk njeh problematikën e brendshme të Kosovës. Është një problematikë që neve artikulojmë vazhdimisht, por kur dëgjoj dhe zyrtarët e Kosovës, kuptoj që nuk e njohin në thelb. Dhe ajo që nuk më pëlqen është që mënyrën e shikimit të një ideologu kombëtar, ndërkohë që këtë ka bërë vetëm Ukshin Hoti në mendimin tim, më pak Arben Xhaferi, por që nuk e pati dot staturën e Ukshin Hotit, ndërsa Zoti Rama në çdo moment sillet si sigur të jetë kryeministri i Luksemburgut ose i Belgjikës për Kosovën. Por këtu në mendimin tim bëj pak fajtor dhe Zotin Kurti. E para që të dy këta lidera, e para janë liderat të smajtës dhe në një rast kaq të rëndësishëm, si që është rast i Kosovës, në një çështje kaq të rëndësishme, që po na vjen një histori në, e në erdi në kapërcyll të dy shekujve, jo thjesht nuk gjenë gjuhën, po më vjen keq të them, nuk kanë përgatitjen e duhur ta paraprin çështjen.